Vizita e presidentit turk Erdogan në Rusi, takimi me Putin. Është e vërtetë, Xula, në ditën e sotme presidenti Erdogan dhe presidenti Putin do të takojnë në Soçi, është një vend pushim në ditën e zi. Çfarë pritet? Dy çështjet kryesore të cilat do të diskutohen në këtë takim është lufta në Ukrainë, përgjithsisht edhe marrëveshja që është duke u zhvilluar për daljen e anijeve me grur nga portet e Ukrainës, një marrëveshje realizuar në Stamboll me ndërmjetësimin e OKB-s dhe të presidentit Erdogan, është një çështje e rëndësishme për të gjithë botën sepse sepse dalja e grurit, dalja e materialeve ushqimore do ndikojë edhe në çmimet globale të cilat kanë njohur një rritje të madhe në të gjithë botën. Dhe çështja e dytë do të jetë dhe Siria. Turqia kërkon mbështetjen e Rusisë për luftën në Siria, po dhe për forcat rebele të cilat ndodhen aty. Këto janë dy çështjet kryesore të cilat pritet të diskutohen midis dy liderëve. Duhet theksuar që është takimi i dytë brenda muajit mes presidentit Putin dhe presidentit Erdogan. Pa haruar këtu që Turqia është një nga ato shtete që ka shprehur vazhdimisht mbështetjen për Ukrainën, por nuk ka ndërmarr asnjëherë sanksione ndaj Rusisë. Duke patur parasysh këtu edhe raportet që ka me Moskën, apo edhe varësi ndaj energjisë, edhe sepse kanë dalë në ditën e zi dhe kjo ndoshta e vështirëson disi edhe... Isenka, apo negociohet një armëpushim mes dy vendeve, Rusisë dhe Ukrainës? Janë ndërmarrë gjatë të gjithë këtyre muajve që nga nisja e luftës në 24 shkurt, janë ndërmarrë gjithmonë hapa, janë ndërmarrë takime të cilat janë zhvilluar në Ankara me ndërmjetësimin e ministrit të jashtëm turk, por deri më tani kanë qenë armpushime të cilat janë shkelur dhe ende nuk mund të flasim për një paqe, përmendose një paqe mes Rusisë dhe Ukrainës. Edhe pse përpjekjet kanë qenë të shumta, qoftë nga presidenti Erdogan, nga Kombet e Bashkuara apo nga shtetet e tjera. Por presidenti Erdogan, duke patur dhe afrimitetin dhe komunikimin me presidentin Putin, është shpresuar që do të ndërmjetësoj, do të dialogoj për të arritur një marrëveshje. Për të rikthyer njëherë vizitës me edhe takimit të presidentit turk Erdogan me Vladimir Putin. A pritet që ky fundit i kërkojë Erdogan mos miratimin apo vonesën e dy vendeve në NATO, e kanë fjalën për njohjen e dy protokollave. Presidenti Erdogan në samitin e fundit në Madrid të NATO se ka shprehur mbështetjen e tij. Nuk besoj që presidenti Erdogan është nga ata liderë i cili do të ndikohet edhe nga presidenti Putin. Unë jam shpresë plot që Turqia do t'japi miratimin e saj për antarësimin e Finlandës dhe të Suedisë në NATO, sepse ajo i ka marrë tashmë garancitë, qoftë nga shtetet tjera anëtare të NATO-s, por edhe nga Suedia edhe nga Finlanda. Çështja kryesore është janë anijet të bllokuara, të cilat tashmë janë duke vijuar, të cilat do të dalin nga portet ukrainase dhe Siria. Këto janë dy pikat kryesore.